Jam rikthyer, jam drejt për së drejti, vjojti jem drejt për së drejti, ky është për orës 14, me informacione me lidhje direkte me të ftuar njëri për cilve sapo më ka mbritur opozitar me të gjithë, dhe të gjithë opozitar me të. Ka qenë orët e para në linjën e parë të mbrojtjes së teatrit, atij teatrit që u etiketua, u kryqëzua, u mor zvar, derisa një ditë, derisa mbrëm u shëmbë fare. I teatrit për cilin mund themi na ishte njëherë, jo më larg se disa orë më përpara, na ishte njëherë Teatri Kombëtar. I themi mbrëma Kastriot Çipit. Çipi, faleminderit që je me mua. Çfarë ishte ajo që ndodhi? Ishte shembja një kauze, një simboli apo e një ndërtese karakatin me populin? Ishte shembja e një ndërtese, jo karakatine me populit, do ta sqaroj më vonë se çfarë lloj ndërtese, dhe nuk ishte fundi, nuk është ish ndërtesë, është një ndërtesë që do të ribëhet nga e para, sepse nëse nuk ribëhet ajo ndërtesë nga e para, ky popull nuk meriton të jetojë në Europë. Dakord. Për sa i përket asaj që ju thoni karakatin për Itallashi, nuk e them unë, është përcaktimi i zotit, më fal. E di që ju keni cituar përcaktimi i zotit Velia. E kam të qartë që keni cituar qenin e sulmit. Okej. Unë ashtu e kam quajtur Qukur, e ka quajtur Bill Withers, ish ambasadori amerikan, qeni i sulmit, i cili këtë radhë kafshoi, pasi kishte kohë që lekte. Ajo ndërtesë nuk ka qenë kurrë me tallash dhe me kompensat, siç thon ata, por ka qenë një ndërtesë me një teknikë të shkëlqyer, jashtëzakonisht moderne, avangard për kohën kur është përdorur dhe që është rikthyer sot në mod si bioteknologji, si teknologji pra që është miqësore me natyrën. Dhe unë mund të them se nëse ajo ndërtesë do të fillojë së shpejti të rindërtohet, dhe unë shpresoj që do të fillojë të rindërtohet me të rënd qeveria e diktatorit Edvin, duhet përdoret e njëjta teknikë ndërtimi. Të rindërtohet po me ato panele dhe po me atë skelet hekur betoni që ka pasur. Okej. Për çështjen e teatrit, u mbajt e karikuar shoqëria dhe qytetarët e Tiranës, por dhe jo vetëm. Çfarë ndodhi mbram? Përse në mbrojtjet e saj ishin 30, 40, qoftë edhe 100 vjet? Çfarë ndodhi? Shikoni, qeveria ka pasur të gjithë mundësinë që ta zgjedhë momentin e goditjes. Qytetarët kanë rezistuar 2 vjet e 4 muaj, pa e ditur se kur do të ndodhë, sot apo nesër. Dakor. Dhe natyrisht që duke luajtur qeveria me këtë komfort, pra me këtë pozicion komfort nga ana e saj, e ka pasur më të lehtë të gjejë momentin e dur. Dhe unë personalisht jam ndër personat që deri në mesnatë nuk e kam besuar që do të ndodhë ajo që ndodhi në mëngjes. Madje kur u dha alarmi që do të ketë mësymje në ora 11, duke qenë se ky alarmi ishte përsëritur me 10 herë që për 24 korrikut, dhe unë thashë jo, është alarmi falsi radhës, sepse isha i bindur që përderisa nuk e prishëm në 2 muaj rresht të gjendjes jashtëzakonshme, sidomos ditët e para të gjendjes jashtëzakonshme, pra në 15-ditën e 2 të marsit, kur njerëzit ishin të terrorizuar edhe nga propaganda për koronavirusin dhe nuk dilnin nga banesa, edhe pa i detyruar qeveria. Nëse ju kujtohet, në fillim nuk ishte nevojë për masa shtrënguese se njerëzit u panikosen. Dhe unë kisha fituar bindje që meqense nuk u prish në ato 2 javë të dyta të marsit, ndërkohë që Europa Nostra e mori vendimin, ndërkohë që Komisioni Evropian u shpreh përmes komisioneres Maria Gabriel që të gjitha projektet përfshirë Teatrin Kombëtar do të ishin të mbështetura financiarisht nga Unioni Evropian, nga Komisioni Evropian pra, unë kisha krijuar bindjen që tani rezulton e rreme, e gabuar, se Teatri Kombëtar përfundimisht nuk do të shembej, por do të përdorej për retorik nga qeni i sulmit edhe nga pronari i tij, nga diktatori Edvin. Unë u zgënjeva, por kjo zhgënjimi im është diçka me kosto shumë të vogël, personale, madje do të thoja që edhe kosto e ndërtimit që është shembur nuk është aq e madhe sa mund të mendojnë disa njerëz, nga pikpamja e restaurimit apo e rikonstruksionit, pra rindërtimit, është më mirë, më pak kosto dhe më i thjesht rindërtimi se sa restaurimi. Pra çështja nuk është humbja materiale, fizike e mureve që kanë një kosto X dhe që do të kenë një kosto Y që të ribëhen nesër. Çështja është se është goditur në zemër të besimit qytetarëve tek demokracia. Teatri në këmbë ishte një iluzion për disa se ne ishim ende në demokraci. Ndërsa besoj që ju kujtohet, javën e kaluar kam qenë në emisionin tuaj, kam thënë që unë kam bindje që jemi në diktaturë. Dhe ndoshta nga ky pikpamje duhet të gjejmë te kjo e keqe e madhe një të mirë të vogël, që mund mos jetë shumë e vogël në të ardhmen e afërt, që njerëzit kuptojnë se përfundimisht në këtë vend nuk ka jo vetëm
nuk ka demokraci, por nuk ka asnjë institucion. Janë shkelur 10 ligje VKM dhe procedura ligjore në rastin e shkeljes së teatrit. Nuk besoj se ka nevojë t'i them unë, se besoj i kanë thënë njerëz të tjerë sot gjatë gjithë ditës. Pra, për ta përmbledhur, sot diktatura ka hequr maskën, e ka pranuar që është diktaturë, zyrtarisht. Jam diktaturë, nuk pyes për ligj, nuk pyes për procedurë, shem ç'të dua, bëj ç'të dua. Dhe nga ana tjetër, mbajini mend sa tjetë kjo qeveri në pushtet, nuk ka për të hedhur asnjë tull për ndërtimin e teatrit. Se këta nuk kanë ndërmend ta ndërtojnë teatrin. Unë kam thënë gjithmonë. Qëllimi këtyre nuk është të vjedhin, se është keq kuptuar sikur është qëllim vetëm për të vjedhur. Po të ishte për të vjedhur, Rama vjedh nga Konispoli në Vermosh. E ka të gjithë Shqipërinë në dispozicion, sidomos tani. Qëllimi i vërtet është goditja në zemër të identitetit kulturor dhe historik shqiptarëve. Si e shpjegoni këtë raportar miqësor që kanë të majtët ose zoti Rama me identitetin kulturor? Po deri diku shpjegohet nga ana kulturore, sepse të majtët për tradit janë internacionalistë. Ekstremi i majt, komunistët natyrisht janë më kafshërorë në këtë internacionalizëm të tyre, sepse duan që ta zhdukin kombin. Dhe pikërisht kjo kërkesë e tyre, kjo nevojë e tyre për të zhdukur kombin, pra për të krijuar qytetarin global, është ajo që i ka interesuar elitave bankare, elitave financiare globale, për të mbështetur tek të majtët, sidomos në Europën lindore. George Soros është treguar një njeri shumë i zgjuar që 30 vjet më parë investoi tek elita e rënë nga bakti, e çmobilizuar, e demoralizuar e ish Europës lindore, e financoi, e drejtoi, e mori nën kontroll dhe sot e ka të rikthyer në një pjesë të vendeve në pushtet me riemërtimin, pra me make-upin, me makiazhin e të majtës liberale, që nuk është as pak e majtë liberale, por është një skalion i elitës globale për sundim të 5 bankave në gjithë botën. Sa ka ndikuar prezenca e segmenteve të politikës, të opozitës për ta politizuar çështjen e teatrit? Shiko, çështja e teatrit ka qenë qysh ditën e parë politike, nuk ka qenë partijake, por ka qenë politike. Kur bëhet fjalë për vendimarrje të tilla kaq të rëndësishme për qytetarët, sigurisht që kemi të bëjmë me polis, kemi të bëjmë me politikë të qytetit. Tani, a ishte partia, qelloi që ishte partia demokratike në opozitë bashkë me LSI dhe partitë të tjera dhe e mbështetën kauzën? Po, natyrisht çdo opozitë do ta bënte. Por ne nuk i kemi konsideruar çështje partijake, ne nuk i kemi thënë ndonjëherë socialistëve mos e janë në teatr. Përkundrazi, kur ka filluar kjo betejë, të themi ky raundi i dytë që filloi në 6 shkurt të vitit 2018, unë personalisht kam shkuar, kam takuar bashkë me kolegë të tjerë Gramos Ruçin. Kemi kërkuar mbështetje nga Pandeli Majko, siç kemi kërkuar mbështetje nga Pandeli Majko edhe në vitin 2002, dhe na ka mbështetur. Dhe shpresonim sërish. Sot Pandeli Majko hesht për turp të vet. Pra duhet të them, ne nuk kemi bërë një lëvizje anti-PS apo anti-rilindje. Ne kemi bërë një lëvizje pro teatr. Cilët socialistë e kanë ndjerë se i identifikon ajo ndërtesë, duan ta mbrojnë historinë e kombit shqiptar dhe të kulturës shqiptare, janë bashkuar kauzës. Kush nuk e ka ndjerë ose ka pasur frikë të dalë kundër diktatorit, si dikur Enverit apo Ramizit, ka pranuar ta hajë turpin me bukë dhe është vënë në rresht. Okej. Çudia më e madhe në këtë katundin ton zgjat 3 ditë, përfshi dhe çuditë politike. Çfarë pritet të ndodhë në ditën e 4? Do të shikojmë hedhjen e betonit, do të shikojmë fillimin e ndërtimit të një teatri të ri? Jo, unë nuk mendoj se diktatori ka ndërmend të ndërtoj teatr aty, ka ndërmend ta lërë djerr atë, varr zbuluar që të na kujtojë të gjithëve se kur do ai e bën. Nga ana tjetër, Shqipëria është në gjendje të mjerueshme financiare. Nuk kemi riparuar dëmet e tërmetit. Jemi futur në një borxh tjetër tepër të madh, që me siguri do të jetë më shumë se 9% e prodhimit vjetor me rastin e masave që kemi marrë ne ndaj pandemisë, që nuk ishte fare pandemi në Shqipëri. Dhe askush nuk do të jepte borxh Shqipërisë në këtë situatë për më tepër për teatr. Një nga arsyet që teatri duhej mbrojtur ishte pikërisht kjo. Që nuk duheshin paguar 30 milion euro, ndërkohë që kemi njerëz pastre që po flenë në qiell të hapur, po bëjnë vitin në qiell të hapur, dhe kemi më shumë se 5% të njerëzve që han më pak se 1 vakt në ditë, më pak se 3 vakte në ditë. Pra kemi 5% të popullsisë sipas OKB-s që quhen të keq ushqyer. Shqipëria është vendi më i varfër i Europës dhe i Ballkanit. Në çdo situatë nuk do kishte sens një teatr me 30 milion euro në këto kushte. Okej. Unë ndoqa një dalje të zotit, ishte dalje e parë e zotit Velia e mirë mbas shembjes diku në orët e mbasdites, nuk e di nëse e pat. Një prononcim i tij gjatë. Kam parë copza, por nuk e di nëse e kam parë. Atëherë po ju kujtoj disa. Tha që kemi bërë 12 takime me ata që ishin kundër dhe që ishin në pakicë. Gënjeshtër. Okej.
Tha që ra varianti kullës sipër dhe ne u tërhoqëm. Tha që u bën nga ana jon shumë hapa pas për truallin. Tha që artistët kërkuan që skena të bëj e rrotullueshme Gënjeshtër. dhe ne ja pranuam. I tham jo privatit dhe do e financojmë vetë. Pra, duket sikur ka një tërheqje të bashkisë. Jo, nuk ka. Nuk ka, sepse siç e thash, ne nuk kemi qenë aty për të kërkuar skena rotative pa rotativ, se këto janë broçkulla. Skena e Teatrit Kombëtar ishte me rotativ. Dhe nuk mund ta shesi mend ky fshatari nga Tërpani që rotativa, që ka një teknologji moderne shumë e përparuar që rrit ka koston e teatrit. E ka Teatri Kombëtar dhe e ka prej 50 vjetësh rotativën të instaluar. Rotativa është një skenë rrotulluese dhe kaq. Ne kemi qenë aty për të thënë nuk e për ta shëmbur se është historia. Edhe po të ishte pa rotativ Teatri Kombëtar do thonin prap jo. Sepse ajo fasad, ato volume, ajo histori nuk ribëhen përveç se duke e ribër në të njëjtën fasad, me të njëjtën volumetri, pra me të njëjtat vëllime të ndërtesës. Ky kapja fort mbas historisë, ju bën pak nostalgjik, ju bën pak kapja fort mbas. Kapja fort pas nostalgjisë na bën jo nostalgjik, por na bën njerëz. Çfarë e dallon njeriu nga kafsha? E dallon lidhja me habitatin, me familjen, me shoqërinë, simbolikën që ai ndërton dhe raportin pra me mjedisin në cilin jeton. Nëse e shkul Rezar Xhaxhiun apo Kastriot Çipin që këtu dhe e hedh në Australi apo në Japoni, i ndron emrin, do të jetë i lumtur? Nëse i ndalon gjuhën të flas, nëse e ndalon të komunikojë me vendin, me njerëzit që ka lënë, atëherë si? Pikërisht pse jemi qenie të gjalla, jemi njerëz, kemi lidhje me. Pse disa nga artistët, madje edhe në zë, që kanë gjysmën jetër se kanë kaluar mbi atë skenë, nuk e kanë këtë sensin e nostalgjisë. Ju e keni fjalën për këta që kanë nënshkruar për shembjen. Këta kanë një sens tjetër që është sensi i mbijetesës. Këta janë njerëz që për çapën e bukës, që është e thënë figurativisht çapën e bukës, se qëllon që të mos jetë thjesht çap buke, janë projekte, janë rroga të mira që ne të tjerët nuk i kemi. I kanë ofruar shërbimet e tyre diktatorit, po kjo nuk ka asgjë për t'u habitur, sepse edhe në kohën e komunizmit kemi pasur një aradh artistësh që i kanë shërbyer me besnikëri Enver Hoxhës dhe kanë masakruar kolegët e tyre, i kanë spionuar, i kanë futur nëpër burgje, u kanë ndaluar veprat, kanë bërë gjithçka që donte Enver Hoxha. E njëjtë gjë po ndodh sot. Këta njerëz bëjnë sikur nuk e dinë se çfarë po ndodh në Shqipëri dhe pa pikën e turpit na bëjnë thirrje në Facebook për dialog, dje për shembull. Se duhen thënë gjërat me emër, nuk mund të bëj thirrje për dialog Viktor Zhusti pas 2 vjetësh e gjysmë që i hikën dialogut me kolegët. Pasi ka firmosur që në 2018-ën për shembjen e teatrit, dje kërkonte dialog në Facebook. Nuk mund të thotë Robert Renika, nuk kam firmosur unë për shembjen. Po zotëri, ke firmosur për shembjen se ke firmosur në vitin 2018 dhe nuk je tërhequr nga ajo firmë. Je tërhequr nga firma e peticionit ton. Në peticionin ton ne thonim duam që kjo ndërtesë të shpallet monument kulture dhe madje Robert Renika shtoi me ndërshkrimin e vet në peticion, kjo është Meka dhe Jeruzalemi ynë. Kjo tokë është e shenjtë. Zoti Çipi, nëse juve do të ishit mbrëm drejtori i teatrit Spajvogli, do të ishit po mbrëm në mbrojtje të mos shëmbjes së teatrit? Nëse unë do të isha drejtori i teatrit eksperimental Kujtim Spajvogli, mbrëm në të gjitha dhomat e këtij teatri do kishte protestues. Teatri do të ishte i mbushur me njerëz. Kjo vjen nga fakti që ti ke në ADN një sens rebelizmi apo? Rebelizmin mua më imponon qeveria. Unë dua lirinë. Në momentin që qeveria më ngushton lirinë apo ma zhduk, siç e ka zhdukur në këto 2 muaj të fundit, se s'ka më asnjë shenjë lirie në këtë vend, atëherë rebelimi është gjëja më e natyrshme dhe e detyrueshme që duhet të bëjë njeriu. Qofse do t'i thotë vetes njeri. Përndryshe vjet në vath, futet në fermën e kafshëve dhe është një nga kafshët e kënaqura që e ka barin që i duhet të hajë edhe pret radhën kur do shkojë te kasapi. Ndërkohë që shumë prej juve ju kanë akuzuar se jeni vënë në shërbim të një segmenti të politikës së djathtë. Është e vërtetë? Kjo është një prallë që ata e përdorin shpesh për të zvlerësuar argumentin. Dakor. Unë nuk kam qenë kurrë në jetë antar i asnjërs parti, as të atij sistemi, as të këtij sistemi, edhe nuk e besoj se do të jem ndonjëherë. Dhe aq më pak i Partisë Demokratike. Unë kam qenë dhe mbetem kritik i Partisë Demokratike për aq sa ajo ka faj për gjendjen në Shqipëri. Natyrisht në kushtet aktuale unë nuk mund të vë një shenjë barazimi midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. E ka rënduar kaq shumë veten Partia Demokratike, më falni, Partia Socialiste në këto 7 vjet, saqë cila do prej partive në Shqipëri
Duke filluar nga bindja demokratike që ka 0 deputet. E deri tek LSI-ja, që kishte më shumë, flasim përveç Partisë Demokratike, janë të gjitha më të mira se sa Partia Socialiste. Edhe një parti, edhe kujtim gjuhësh alternativë më e mirë për Shqipërinë se Edi Rama. Me shumë sinqeritet e them këtë gjë. Të gjithë janë alternativë më e mirë. Rama sot është baraz me Ramizalin. Sa që kishte të drejtë morale për të qeverisur Ramizalia në vitin 91, aq ka të drejtë morale Rama të qeverisë sot. Dhe të gjithë socialistët që më çojnë mesazhe apo më marrin telefon dhe më thonë që u vjen turp për këtë që ka ndodhur sot, të gjithë u kam thënë dhe u them dhe publikisht përmes këtij ekrani, mos ma thoni mua. Eksakt. Ja thoni socialistëve të tjerë me të cilët flisni në mbledhjet organizatës, kërkoni ju largimin e Edi Ramës sot që të shpëtoni fytyrën tuaj, të shpëtoni shpirtin tuaj. A keni ju e frikë se kauza juaj e drejtë për teatrin mund të përdoret si kauzë politike nga opozita? Unë do kisha dashur ta kishte përdorur opozita, por nuk e ka përdorur. Unë kam qenë që kam thënë sistematikisht jemi në diktaturë dhe unë nuk e kuptoj se çfarë bën opozita me këtë lloj opozite skandinave. Kaq të butë, kaq gandiste. Nuk mund të jesh gandist kur ke përballë diktatorin. Gandist mund të jesh kur ke përballë një regjim, një qeveri të civilizuar, si qeveria britanike që sado kudo ishte kolonizatore në Indi, rrezatonte tjetër kulturë. Nuk kishte Britania në Indi perandoria osmane apo mbretëria serbo-kroate që kishte sulmuar Shqipërinë, apo në Daçi edhe grekët. Kur kanë ardhur qoftë më narkofashistë, qoftë më herët për të aneksuar territoret e Shqipërisë. Pra duhet kuptuar një gjë. Ti do ta bësh opozitën gandiste kur ta lejon kundërshtari. Eksakt. Unë për këtë arsye kam qenë dhe kundër Rugovës në Kosovë. Nuk mundesh të jesh gandist ti me një qeveri që të sjell tanket, që të vret fëmijët në barkë të nënës, që të përdonon gratë 7 zëna, që ti merr njerëzit ti vret dhe ti gropos nëpër varre masive dhe nuk të kthen përgjigje ku janë kufomat. E njëjta situatë ka ardhur në Shqipëri. Ç'më duhet mua kjo qetësia olimpike e Lul Bashës kur ne nuk kemi gjykatë kushtetuese? Kur neve qeveria na thot unë e shfuqizoj kushtetutën me akt normativ apo me vendim qeverie dhe ti nuk je ku ta ankohesh se s'ka gjykatë kushtetuese, ç'më duhet mua kjo përmbajtje diplomatike e Lulzim Bashës me ambasadorët e huaj? Kur ambasadorët e huaj janë haptazi avokatët e Edi Ramës. Lulzim Basha duhet të ndryshojë krye kaput retorikën e vet, duhet i thrasë njerëzit në protesta përpara kryeministrisë, 24 orë në 7 ditë javës njerëzit duhet të rrethojnë kryeministrinë dhe nuk duhet ikin më derisa të ikë Rama. Me çadrën, por që nuk dhe çdo ditë duhet të dërgojë protestues te dera Sorekës. Sorekës dhe ambasadores amerikane Lu. Më falni, po nuk bëra një lapsus të madh se vazhdimi i Lusë është edhe ajo, pra Juri Kimit. Duhet i çojë për ditë protestues. Juve e përmendët me shumë diplomaci duke quajtur lëvizje gandiste ose rezistencë gandiste, ndërkohë që disa nga të ftuarit e mi analistë të pavarur e cilësuan me tokë fjalshin zjarfikës të opozitarizmit, pra opozitën që po bën zoti Basha. E ndani dhe juve me këtë përcaktim, me këtë. Unë kam dyshime shumë të forta dhe i takon zotit Basha të na i heq dyshimet. Dyshimet e kam thënë dhe në një televizion tjetër sot. Më pëlqen ky pozicion. Edhe fakti që kjo që ndodhi më 17 maj, neve nuk mund të mos na tringëlli një zile. Më 17 maj ai është ulur në tavolinë me Edi Ramën, bën marrëveshje dhe e psuan 3 milion shqiptarë. I takon zotit Basha të provojë sot se nuk ka një marrëveshje të re Rama Basha për teatrin, i takon atij të tregojë se tashmë për të mbrojtur demokracinë shqiptare është gati të shkojë edhe kundër agjendave të ambasadorëve të huaj në Tiranë, të cilët kanë provuar që nuk janë këtu as për interes të shqiptarëve, madje as për interes të popujve që përfaqësojnë. Nëse Lulzim Basha do Shqipërinë mbi të gjitha, duhet t'ia tregojë shqiptarëve me vepra. Me vepra do thotë varianti i një revolucioni të portokallint në konceptin tuaj apo? Ngjyra e revolucionit është një çështje sekondare. Unë nuk jam për dhunë, nuk jam për luftë civile, unë nuk jam që duhen vrarë socialistët edhe policët me bomba apo me bomba molotov apo me armë, por jam që, siç e thash, protestat jetë 24 orë në 7 ditë javës rreth kryeministrisë dhe duke filluar me kërkesa imediate. Heqja e gjendjes së jashtëzakonshme duhet të jetë imediate. Dorëheqja e Ramës duhet të jetë imediate. Dhe Basha duhet të ftojë, të detyrojë faktorin ndërkombëtar të marrë pjesë në këtë debat dhe të japë opinionin. Nuk mund të fshihet më prapa gishtit, duke thënë nuk e prisnim ne këtë, por ne shivuam dialog, na vjen keq që ndodhi kështu. Jo, nuk ka të vjen keq. Kur do Unioni Evropian i imponohet Shqipërisë dhe i vë kushte, i vuri kushte për lirinë e medias, pse nuk i vuri kushte për teatrin?
i ka vënë kushte Maqedonisë e ka detyruar të bëjë zgjedhje pas zgjedhjesh. Maqedonia ka bërë 7 palë zgjedhjesh për 10 vjet se donte Unioni Evropian që të bënte zgjedhjet. Shqipërisë kanë kaq vjet që i thonë s'ke për të bërë zgjedhjet parakoshme. Të gjitha skenarët duket se janë provuar nga opozicioni dhe opozita e zotit Basha. Rrethimi kryeministrisë përmes çadrës, zinxhiri protestave. Jo, nuk është rrethim çadrat, që të mos i ngatrojmë gjërat. Çadra nuk e ka penguar kurrë Edi Ramën të shkojë në zyrë, madje ka kaluar dhe i ka përshëndetur. I ka ngritur dhe 2 gishtat. Është tjetër gjë komplet. Unë po them t'ja pamundsosh punën e qeverisë. T'ja rrethosh zyrën 24 orë në 7 ditë javës, atje ku janë shqiptarët e tjerë që nuk vinë dot në Tiranë të rrethojnë bashkinë, sepse vetëm një bashki ka opozita, të gjitha të tjerat, 60 të tjerat i ka qeveria, dhe ta bllokojnë këtë shtet. Mos shkojnë në punë as po, mos bindje civile sigurisht. Sigurisht. Mosbindjet civile kërkon që në krye të saj të jenë opozitar vizionar, opozitar të një strategjie të mirë përcaktuar. Ju mendoni se është në gjendje të tillë opozita 2020-s t'i ketë këto elemente? Opozita edhe nëse i bën gjitha këto që unë thash, prap nuk ka shanse të fitojë nëse nuk hapet ndaj gjithë atyre intelektualëve që i ka përbuzur, i ka injoruar, i ka lënë mënjan në gjithë këta vjet. Opozita nuk vjen dot në pushtet nëse nuk i bind qytetarët se ka një projekt tjetër politik. Dhe kur themi projekt tjetër politik, duhet filloj me një kushtetutë të re. Shikoni Xhaxhiu. Na është justifikuar opozita vite të tëra se kushtetuta nuk bëhet kollaj, se nuk bëhet me Edi Ramën, se do ta bëjmë ne pasi të vim në pushtet. Këto janë gjitha pallavra. Sepse edhe që të vijë opozita në pushtet, i duhen prap mbi 60% të votave që të bëjë kushtetutën. Dhe ne nuk jemi të sigurt se do t'i fitojnë ndonjëherë mbi 60% të votave. Dhe unë asnjëherë nuk e kam kuptuar dhe ja kam thënë Lulzim Bashës, ja kam thënë Çlirim Gjatës, ja kam thënë gjithë eksponentëve të PD-s publikisht dhe privatisht, edhe përmes sheshit teatrit. Në qoftë se ju nuk po shkoni në parlament, çfarë bëni? Pse nuk e nisni sot hartimin e një kushtetutë të re? Shkoni, takoni njerëzit, bëni forume të hapura kudo nëpër Shqipëri dhe hapni debatin për kushtetutën e re. Dëgjoni se çfarë thonë njerëzit. Dhe shembulli që po ju jap është shembulli më i thjeshtë i mundshëm. Zvicra në vitin 1848 dilte nga lufta civile. Brenda një viti ka hartuar një kushtetutë të re që është sot e kësaj dite themeli i demokracisë zvicerane. Ja pra që kushtetuta u bë për një vit. Madje jo vetëm që bëhet për një vit, po mund bësh kushtetutën më të mirë të botës për një vit. Sepse ajo kushtetutë me gjitha amendamentet që ka kërkuar koha në këta 150 vjet, nuk është ndryshuar në themelin e saj, nuk është ndryshuar në thelb. Thelbi të drejtave është ai i 848-s. Pra, nëse do opozita shqiptare, fton sot të gjithë intelektualet e Shqipërisë në një debat hapur për një kushtetutë të re dhe brenda vitit vjen në zgjedhje me kushtetutë të re dhe me koncept krejt tjetër politik. Një kushtetutë e tillë a bëhet nga politikan të guximshëm, nga politikan vizionar, nga burra të rënd shteti, apo nga disa politikan që sot sulmojnë një segment të oligarkisë e cila segment nesër do të jetë suporti këtyre politikanëve? Asnjëra as tjetra. Unë mendoj që këtë kushtetutë e bëjnë politikanë që janë qytetarë të lirë në radhë të parë, dhe në radhë të dytë janë adhëtarë, e duan këtë vend dhe duan që ky vend të shkojë përpara. Cilat nga këto dy elementë nuk i kanë politikanët tanë? Të dyja. Nëse flasim në mënyrë të përgjithshme për gjithë klasën politike, të dyja nuk i kanë. Po si kanë, sepse derisa kanë bërë këtë kushtetutë që kanë bërë, që kanë pranuar 138 deputet të jenë dele pas kryetarit opozitës apo kryetarit qeverisë. Nëse deri tani i kanë lënë interesat e shqiptarëve këtu ku i kanë lënë, në bisht, saqë shembin marrin guximin të shembëve të Teatrin Kombëtar, atëherë pse duhet të themu që këta kanë ndjenjë patriotizmi apo kanë ndjenjë lirie? Asnjëri as tjetër nuk e kanë. Gjysma e jetës tënde është lidhur me atë godin brenda dhe jashtë saj. Ke qenë edhe drejtues për një periudhë. Çfarë ndjeve sot kur pe asgjë? Artistikisht, ose pjesa artistike jotja, jo pjesa njerëzore. Shiko, kur shikon gërmadh, është gjithmonë një pamje e trishtë. Kur shikon që gërmadha është duke u krijuar, është në krijim e sipër, kur dëgjon rrapullimën e rënjes së elementeve të ndërtesës edhe uturimën e mjeteve të rënda që godistin atje, natyrisht është një përvojë që nuk do t'ia uroj askujt. Dhe sigurisht që ka qenë shumë e trisht për mua, por nga ana tjetër, unë jam përpjekur gjithë jetën time, sado që kam mësuar, kam ngrënë grushta në jetë, jam rrëzuar, ndoshta si të gjithë, gjithmonë jam munduar që të gjej pas çdo rënjeje fijen e shpresës, rrezën e dritës, një perspektivë ndryshe.
Unë mendoj se kjo e keqja e madhe që na ka ndodhur ne sot mund të kthehet në një të mirë të madhe nëse ne nxjerrim një mësim të madh. Dhe mësimi është që nga sot e tutje kur më me këtë sistem politik, kur më me këtë kushtetut, kur më me këtë klasë politike që na thotë jepni votën si u tregojnë, jo nuk ka më votë. Do ta bësh tani atë që unë dua, nëse do votën time nesër. Dhe jo vetëm kaq, po duhet të më krijosh garancinë që kjo që ndodhi sot nuk ndodh më. Dhe kjo ndodh me një kushtetut të re, me një sistem të ri zgjedhor, me një sistem kontrolli dhe ç'është më e rëndësishme me institucione që i zgjedh populli. Unë nuk besoj më se kanë të drejtë morale politikanët shqiptarë të zgjedhin. Shqiptarët duhet ta dinë që politikanët nuk duhet zgjedhin më avokatin e popullit, s'duhet zgjedhin më prokurorin e përgjithshëm, nuk duhet zgjedhin më anëtarët e gjykatës kushtetuese, duhet vinë me zgjedhje nga populli. Do thoni juve nuk e kanë shumë vende të botës, e di që nuk e kanë. Po asnjë vend nuk ka bërë zullumet që ka bërë politika shqiptare këto 30 vjet. Mjafton t'ju them vetëm këtë fakt. Për Europa Nostrën, që është një organizatë ndërkombëtare qysh prej vitit 1963, ky është rasti i parë që një objekt i marrë në mbrojtje si vlerë jashtëzakonshme arkitekturore europiane, shembet. Nuk ka ndodhur deri më sot që Europa Nostra t'i vërë gishtin një objekt dhe thotë ky objekt duhet ruajtur dhe qeveria e atij vendi ta prish. Dhe jemi në vitin 2020 dhe qeveria shqiptare sillet si qeveria Haxhi Qamilit. Okej. Kastriot Çipi, të falenderoj fort që ishe me mua. Ju falenderit juve. Isha me Kastriot Çipin, artist, madje ndajmë të njëjtën, jemi në të njëjtën çati këtu në Fax News, për të gjithë ata që janë të pakët, besoj ata që nuk e din. E keni çdo mëngjes në orën 7 deri në orën 9 në emisionin e tij në Zgjo. Mirë, hidhem në publicitet, rikthehem pas pak sekondash. Qëndroni me ne.